30.000 personave ju është hequr e drejta e votës në Tiranë. Në Durrës janë 15.000 të tillë, ndërsa në Shkodër janë 18.000. Kjo është deklarata e Spartak Ngjelës nga Durrësi, ku ai ka qenë sot së bashku me Avni Hoxhën, kandidatin demokrat për qytetin bregdetar. Pikërisht për këtë, ka thënë Ngjela, kam paditur Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe Ministrinë e Pushtetit Vendor, pasi kjo përbën një krim. Vlefshmërinë ose pavlefshmërinë e zgjedhjeve në Durrës gjithmonë funksionon të listave. Do ta konsideroj ose jo KQZ-ja këtë si problem themelor. Dhe në të njëjtën rast, më lejoni të kujtoj KQZ-s se ne kemi prova të sakta që as në Tiranë, as në Durrës, as në Shkodër nuk janë respektuar vendimet e KQZ-ve për listat që është kompetenca substanciale e zgjedhjeve. Dhe nga ana tjetër, nga të 5 kopjet që ka qenë detyruar KQZ-ja të lëshonte në instancat të caktuara për listën e zgjedhjeve me të cilin do bëheshin votimet, ka lëshuar vetëm një kopje dhe ajo është në kutitë e votimit. Ngjela në këtë mënyrë ka denoncuar dështimin e zgjedhjeve në tre këndshin Durrës, Tiranë, Shkodër. Ndërkohë sot pritet që KQZ-ja të shqyrtojë vendimin për Durrësin dhe sipas Ngjelës kjo përbën zbulimin e fenomenit Tsubashi. Ngjela tha se problemin e listave kanë konstatuar edhe vëzhguesit, por ai shtoi se listat nuk janë përgatitur konform ligjeve në fuqi. Ai theksoi se betejë për demokraci kryhet në funksion të lirive dhe jo të pushtetit.